Shqipëria dhe Maqedonia kanë mbritur në fazat finale të procesit të tenderimit për ndërtimin e linjës së interkonjeksionit 400 kV dhe në këtë shembull duhet ecur edhe me gazin. Këtu e vuri theksin ministri i infrastrukturës dhe energjisë Damian Gjiknuri gjatë takimit me ministrin e ekonomisë së Republikës së Maqedonisë Kreshnik Bekteshi. Ne kemi mundësi që me këtë projekt të përbashkët që sapo nisim dhe me këtë bashkëpunim të mund të aplikojmë dhe në Bashkimin Evropian për mbështetje financiare. Pasi është një agjend që përputhet plotësisht qoftë me procesin e Berlinit, qoftë me gjithë agjendën e konektivitetit rajonal. Do të jetë një projekt shumë fizibël sepse pika e daljes afër Bilishtit apo Korçës do të jetë shumë pranë me kufirin e Maqedonisë, çka bën që projekti të ketë një kosto më të ulët, por dhe përfitimet të jenë më të mëdha, nënvizoi ministri Gjiknuri. Në vlerësimin e ministrit Bekteshi, Shqipëria dhe Maqedonia janë pjesë e komunitetit të energjisë, nga ku rrjedhin edhe shumë obligime të cilat përmbushen vetëm përmes hapave konkret. Si shmar parasysh edhe procesin e Berlinit, ne si dy vende fqinje integrohemi, lidhemi në përmes veti, jo vetëm me larkë përqus, si që theksoj Zotri Gjiknuri, për njëkësisht fillojmë hapin e ndërlidhjes edhe me gaz. Memorandumi i firmosur mes Alpgaz dhe merjes së CS Skopje parashikon ndër të tjera themelimin e një grupi pune të përbashkët të gazit, vlerësimin dhe hartimin e projektit DES për linjën e interkonjeksionit ndërmjet dy vendeve, si dhe përcaktimin e parametrave teknik.